ti se që ishte një operacion i suksesshëm, përsa kohë që për këdo që u lëshuan flet arreste, u kryen dhe realizuan me sukses dhe askush nuk ja doli të largohej nga vendi. Mënyra se si u bën dalimet, ishte një gjithëpërfshirje, jo vetëm e Tiranës, në një zonë të njohur, lagje që është e ruajtur, e sigurt, e të tjerë me radhë, deri në Fushkruj, apo jo? Po, kontrole nga forcat operacionale të policisë së shtetit janë kryer në të gjithë Tiranën, në Fushkruj, Durrës, Elbasan, Shkozet, pasi dyshoje që grupi kriminal i ndëronte shpesh banesat, ne folim për laboratorin në fshatin Qerek, i cili ishte laborator i mirëfillt i përpunimit të kokainës, pra merre nga lëkura e baktive dhe më pas përpunoje dhe dilte lëndë narkotike, por një mini laborator ishte edhe në Tiranë, në zonën rezidenciale Kodra e Diellit numër 2, ku grupi kriminal në këtë banes bënte përpunimin e drogës, pra me përzirës. Ishte një mini laborator, pasi dilte kokaina pra nga lëkura e baktive në laboratorin në Qerek, dërgoj tek laboratori, mini laboratori tek Kodra e Diellit numër 2 në Tiranë dhe aty më pas përpunoje sërish me përzirës për të tregtuar në treg. Kjo tregon që ky grup kriminal ishte i mirë organizuar dhe kishte gjetur pika strategjike për përpunimin e lëndës narkotike, siç ishte edhe zona rezidenciale Kodra e Diellit numër 2, ku kontrollat e policisë pothuajse kanë qenë zero për shkak se në atë zonë jetojnë njerëz të cilët i quajmë të pasur, pasi në afërsi të asaj banesës që ishte përshtatës e mini laborator kokaine, kishin banesat e tyre politikanë të njohur afër dhe personazhe të tjerë të njohur. Si ka mundësi, pse mendojnë që mund të jetë zgjedhur kjo si zonë? Ndoshta për të mos rënë në sy, për të mos rënë në sy, dhe një zonë e sigurt e cila është gjithaj monitoruar me kamera dhe policia pothuajse kontrollin për zjerës, e cila përpunon kokainën për ta nxjerrë në treg. Pasi bëhet përpunimi në laboratorin e Qerek, dërgohet tek Kodra e Diellit, përzihet kokaina me përzierës dhe më pas tregtohet në treg. Dhe ishte një mini laborator po ashtu dhe një mini laborator është gjetur edhe në Durrës. Edhe ky ishte një ambient dimë sipas prokurisë së posaçme, merre lëndë narkotike pra nga fshati Qerek pasi dilte nga lëkura e baktive dhe dërgohej në këtë mini laborator në Durrës dhe përbëhej me përzierës, përpunoje dhe më pas nxjerrej në treg nga grupi, nga ky grup kriminal. Në përpunim ndihmonin këta tre shtetasit e huaj? Po, tre shtetasit e huaj, dy venezuelanë dhe një kolombian. Ato kishin rolin e ekspertëve kimik të përpunimit të lëndës narkotike, siç e tha zoti Beçi, ka pasur edhe më parë në vendin tonë ekspert kimik të përpunimit të lëndës narkotike të drogës dhe të gjithë nga Amerika Latina dhe më bën çudi fakti që kur vinë në vendin tonë dy shtetas nga Venezuela dhe Kolumbian, për çfarë do vinë në Shqipëri për të punuar? Ku është syri i policisë shtetit, i autoriteteve hetuese? Çfarë thua këtë? Po dy shtetas nga Venezuela dhe Kolumbia, për çfarë punë do bënë në Shqipëri? Për çfarë vinë? Ku jetojnë? Me çfarë? Sepse paragjykon tjetrin vetëm se është nga Kolumbia apo vjen në Shqipëri për kokainë. Nuk është paragjykimi, por një sketë kriminale të këtij personi, ku futet në territor. Ka sketa e të tjerë me radhë, sepse kjo është gjë tjetër, që momentin që futet në aeroport, thua ti, duhet të identifikohet. Patjetër, patjetër dhe thashë që në vitin 2021, në prill të vitit 2021. Se gjithë këto vite ata kanë qëndruar këtu? Po, kështu i bie. Kjo kompani ka nisur tregtinë e lëkurës së baktive. Është paragjykuese, ai bie këdo që dëgjojmë në rrugë që flet spanjisht. Jo spanjisht, nga Venezuela dhe Kolumbia. S'po themi për është pjesë e hetimit, pjesë e bashkëpunimit, normal se tash i kemi edhe 10 milion a 12 milion turist, kështu që është e vështirë. Tani u gjen, tani një shtetas nga Venezuela që shkon jeton në Qerek, të duket normale. Edhe me këtë mos ta exagjeroj. Një shtetas nga Venezuela që shkon jeton në një vilë në Qerek, të duket normale. Sigurisht. Të vesh nga Venezuela të shkosh të jetosh në Qerek, se ishte një vilë ajo laboratori, në katin e dytë jetonin familjar. Jetonin familjar. Në katin e dytë, kati i parë ishte laborator kokaine, ku punonin to tre shtetasit nga Amerika Latina, bënin përpunimin e drogës, ishte një magazin e madhe ku depozitohej lëkura e baktive, merresh nga shtetasit nga Amerika Latina, në katin e parë të banesës përpunohej